Jo, kësi ca rop, nuk quhet kjo, rënko tamam. Ropqir, rënko tamam, ç'është kjo rënkim fisqirash? Rënko tamam. Si ta bëj? Ti s'rënkon. Ti si rënkon? Unë nuk Bëj rënkoj, një herë. tamam. Ore, bëj një herë, nuk kuptoj si ta bëj. Po më tërshim se unë jam. Nuk e kuptoj si ta bëj. Bëj një herë ti. Ore, do të mbash dënimin tani apo si Do e ta ke? baj, e mbava. Mbaje, po rënko. Ora, bëj një çik ti, si ta bëj edhe unë pastaj. Prit ta gjej unë. Ta gjej Ora, në YouTube. hajde, hajde, e, ro, o ropqirë, o të sharat më në pith. Një, dy, tre. Ta tregoj, po. Aaaa! Një. Një, bravo. O, zoti madh na rojt sot. Aaaa! Dy. Dy, qifsha rob, dy. Si fsha fisin, kurve, shu bythqiri mutit. Jepi. Aaaa! Tre. Tre. Edhe dy Po, ke. po, do zgjohen ja ka. Aaaa! Të hyrja doli o të qifsha rob, katër. Edhe Qifsha racë mu në pith kurve madh. një. Një ke. O zoti madh na ruaj. Aaaa! Jo.